Njëherë do është të bjathirë burin e vetë në emision. Në i kush do një punim shkencor. Zotëri, ju me sigur jeni Leoni ose Rilindi? Au, i smete! Kjo është Wikipedia që të regon se si duhet plëtsohet ata që hyjnë e shohin. Do më thonë nuk mësohet vetëm nga Wikipedia, por me njerë mund të fillojnë të përplasoj. Sa yje janë në flamurin e bashkimit Evropian? Në flamurin e bashkimit Evropian janë... Bal, njaftoj që e majtë në nënë shkatë veta.